Zonja dhe zotrin, të gjithë jemi gati për duelin e madhë, formati më i ri, gara më e madhe për biznes, në një show të jersë zakonshëm. Ju jep mundësi të gjithë garuesve ta prezantojnë idenë e tyre për biznes në ringun e madhë. Pun Startup Battle do tjetë emision në përkrah të ideve biznesore dhe çmimi i madhë që ofrohet është 10.000 euro. Në çdo round garojnë nga dy kandidatë para një jurie të fortë, por vetëm fituesit vazhdojnë garën deri në finalen e madhe. Për herë të parë në mediat tona ofrohet një mundësi fantastike. Fituesi merr të drejtën të garojë në garën botërore për 1 milion euro. Ekipa duhet ta shihni tregun global. Ky show vjen çdo javë vetëm në Klan Kosova me moderatorin Orhan Murati.